Ky podcast është vetëm për të rritur. Ja, ti është e bukur se zoti jep trurin plagë këto marrën në universitet. Bëjnë dhe master 2 cop. 2 diploma. Vin shtëpi me 2 diploma me 2 master plagë dhe po, ku I çon dhe vetë e le për të shime vlanë. Pra dyshin në kritika tashmë ndaj showbizit shqiptar. U bërë shumë kohë që them, Androla mendoj që nuk jem vendin e duhur, nuk jam më mirë se askush, nuk jam më keq se askush. Po kjo është goca Kozma Dushi? Jo, plak të kanë thënë që njerëz e ke pa Kozmaj si është në surat apo se ke pa? Po ke pa çurin e kësaj si është në surat? Si Kozmaj? Në ditën tjetër krijoj profetin. Sherri. Dëgjoj, më vetëm artist që unë nuk I kam sherrë të leta. Cili është ai mashkulli që Livia do dëshironte në jetën e tij? Që ta dim se gocën e kemi single tani, ë? Lani. Kush më? Leno. Kush? Meo. Vlan. Evlani. Me mbiemër Zhaba. Çfarë do? Po të paktën se emri nuk po m'vjen. Mund të them mbiemrin? Mund të them mbiemrin e mashkullit ideal. Episod mundsohet nga kisha autocefale shqiptare. Vari Kari! Ajo çifer, si kalova. Nuk shoh na fazolinë kur. Para podcastit. Fazolinë. Ishte çik na fazolinën prej hukës. Na fazolina. Esa es mina fasolina. Esa es mejor mana fasolina. Po jeni Del mundo. mira. Mira, ku tjetër. Ku tjetër. Gjova një pyetje serioze në rrjet. Po. Çfarë është më mirë? Të thithësh një karë 10 herë apo 10 kara nga një herë? Më mirë për para tash, ëh. Mirë, mos të thithësh e karë. Në pozicionin tonë ke fjala, në pozicionin dikur që Kushdo. është nga krau tjetër dhe ka qef, për shkak një Supozojmë, kjo është zgjedhja për të bërë nga çdo individ. Për një arsye, për një tjetër, për të fituar lek, për të mos vdek, duhet zgjedhësh. Ç'a do bësh? për të fituar lek. Okay. 50 milion dollar. Na bërë 100 milion dollar. Është një lloj sfide me vërtet me bë lek. Po lek ose do të vrasin në të vënë pistoletën thonë ç'a do bësh. Mund ta bëjmë më të vështirë, nuk e di. Po, besoj si një kar 10 herë. Ky është problemi, pra se ai po thoshte në video që kur ti thith një kar 10 herë, të njëjtin kar 10 herë, ti ke dëshmon një lloj Dashuri. Ka. dedikimi, sepse e vësh ke një commitment aty plagë që 10 herë këtë ajo është gay, apo gjë. Po. Kur 10 kara nga një herë nuk është gay. Ja, nuk është gay, pa ato çuna që presin aty ke dera, janë aty rreshtu të gjithë me radhë. Ha? Nuk është gay që ta futin unë në gojë dhe tjetri pret me karën Do dorë. çuna tu I komun ti kështu. To 10 I kam unë. Do 10 ka më herë se kam bëllçi. Kurse ju Ti bëllçi, falet e varë. thithin karin aty tipe 10 herë. Ti vërtet dhe kamarier. Po shumë e vështirë. Çfarë pozicioni do isha unë? Ul rahat se apo jo. Nuk është. Si di këto detaje. Vetëm në gjunjë nuk du të ulem plago se. Jo, nuk e. Ja, nuk ka gjë, nuk ka gjë. Ata bëjmë një pyetje ty. Po e pyetje të tjera. Po. Çfarë mendimi ke ti për ata që I bin telefonit me video call pa lemro? Merë sfidë, do të thënë, unë them drejtën. Ndoshta jam çik kështu, ndoshta jam çik pallkari, ndoshta. Po unë nuk pretendoj më askush që ti bi telefonit plago pa të çuj mesazh, për shembull që e ja flet dot, për shembull, nuk e di. Duket sikur jemi në fazën që thjesht I bish telefonit dhe dikush më çuditshme fare. Na herë më bin telefonit, unë e mbyll dhe I them ç'a do. Dhe I bin prap telefonit. Dëshë me fol. Jo, I bin prap telefonit, nuk kthejmë përgjigje, I bin prap telefonit, I bin prap telefonit, unë I them nuk flas dot, ka mundësi të thosh ç'a do? Po. Edhe thjesht nuk marrin më. Na smarin më mërzitën. Ikën. Na plasi tramve, apo jo. Normal. Ja arritën qëllimin. Nuk e di, kurse kur marrim me video call plago se është shkolla është Fiks. Kisha telefonin në dorë plago dhe i lash një moment. Edhe pash një dritë që s'po shoh dhe do të thash ç'ishte.
Shof kamerën ndë fytyra ime, kjo është WhatsApp, thash çka ka e kanal. Ishte një video call kështu si grupi. Thash njerëzit kanë ikë fare. Nuk isha mirë. Fjera, nëse çfarë bën hape? Jo, normal që sa hapa. E shkujta nuk plisja dota kjo, ti isha shumë i zënë në atë moment. Tualet ka. Jo. Unë s'ka problem dal me fytyrë. Kështu në video call i gjëra. Po kush po thot më burr, kush po Robi shkruan një herë dy fjalë burr. E duket se plaka sikur vjen dikush në shtëpi pa lajmëruar fare. Sikur tamam karazilje, bam, shef ti ke syrin magjik, filoni. Lucifer, po kare për se dishe ka dhe orar dreke e djerë, unë me familja në Dëgjova në një portal të djath. Dëgjova një këndvështrim plako që është intrigues. Po ndoshta nuk isha thelluar aq shumë. Dhe aty thoshte që se mos dalësh nga skenari, nga skelet që ke përpara. Je bosi këto që podcastet ka të rinjtë bërë. Prandaj kur më bën të pyetje për shkak jashtë asaj unë mutova se kam këtu të shkruajtur. Po, fiks, se kishe mendë që ato gjykari se forta që ta nuk e din që edhe kjo ndryshja jote është e shkruajtur çdo gjë, edhe kjo ndryshja. Çdo gjë është shkruajtur. Është shkruajtur plako. Ka shkruajtur Zoti. Edhe fakti që po. Edhe fakti që ky do jetë podcasti 206 për shkak. Episodi 208. Mund të jetë, edhe mund të jetë. Është shkruajtur. Është shkruajtur mund të jetë. Mund të jetë, këtë mund të jetë 208, ka, se 6 i doli, nesër. Mendo këtë plako që kush është ai, çfarë i garanton domethënë të drejtat tona? Kush i garanton ty të drejtat? Sepse diskutimi ishte midis një djali dhe një vajze. Dhe ky djali po thoshte që meshkujt e kanë në dorë, domethënë bota në një farë mënyrë ka të pampundur për të qenë patriarkale, sepse meshkujt e kanë në dorë zbatimin e të drejtave. Edhe ajo tha që e tu thonë tha në rregull, normal që s'është e vërtet, femrat kanë drejtat e tyre. Po tha, kanë të drejta, po të drejtat ja kanë dhënë meshkujt. I thë po si don shpjego. Dhe ideja është që nëse meshkujt duan si ligji i xhunglës, po, si nëse meshkujt do vendosnin në një moment që mos i zbatonin këto të drejta të e femrave, mund ta bënë dhe nuk ka asgjë për t'i ndaluar. Nuk ekziston një forcë ushtrie femrash që ato ose një polici femrash ku do ndalonin meshkujt së bëri ose së imponuari domethënë ligjin e tyre. Që s'po them që është gjë e mirë të jenë të këqija, po marrim shembull, nëse në një moment gjithë meshkujt bëhen me të njëjtin ide, me të njëjtin qëllim, mundet në një farë mënyrë, siç edhe ka ndodhur, se historia tregon që në fillimet tona ku neve ishte sundo dhe pushto. Ka ndodhur. Po, patjetër, jo vetëm aq, se meshkujt kanë tendencë, i forti ka tendencë të nështrojë dhe më të butë, dhe një mashkull tjetër që është inferior t'i nështron, jo vetëm femrat. Po ideja është po, edhe gate. Po, edhe gate. Por e vërteta është që nëse ti ai që ve ligjet, edhe ti ai që duhet i zbatosh ligjin, domethënë duhet ti zbatosh, duhet i inforcosh, domethënë të sigurohesh që ato zbatohen, edhe të gjithë to janë përgjithsisht meshkuj, përgjithsisht. Nuk mendojnë që i bie që të gjitha vijnë nga meshkujt, ëh? Se kishe menduar ka thellë? Jo, si kishe menduar në fakt. Nuk kishe menduar fare. As nuk mendoj të gjona, por ti di çfarë mendoj. Po. Prill maj mos ju ndaj. Kjo të banalizuar. Po, mendoj më vërtet që ligji më të fortë ekziston, ëh? Është tamam ligji i xhunglës. Jo, i ligjit fortit nuk ekziston më, sepse ne kemi një shoqëri me rregulla, me polici, me gjitha, po problemi është që gjithë këta që kampione po të heqim rregullat është se zgjedhur nga meshkujt që të shkon drejt kësaj që po ndodh sot. Po pra, po, domethënë çdo strukturë që ekziston për të siguruar që këto rregulla zbatohen, është përgjithsisht e kryesuar nga meshkuj. Domethënë është nevoja për të qenë meshkuj, se ti për shembull mund të themi nesër s'do ketë më polica meshkujt janë vetëm femra. Po vetëm mendo se çfarë mund ndodh. Domethënë do vi një moment që ndoshta do të kishin nevojë meshkujt nëse do bëheshin bashkë. E kupton ti? Po, për sa kohë për shembull, imagjino duhet të thësh një qenie që është fizikisht më e fortë, gjithmonë ka pasur në dorë dhunë. Qenie më dobta apo jo? Normal. Gjithë do t'i nënshtrohesh normalisht. Edhe femra si seks me i dobët, deri dje, se sot janë barabartë. Po, sot janë sot të dy marrin shpatën e mitralozën, është një gjë. Këtë fuqia ka dhënë mashkulli në primis apo jo? Në thelb po ta mendosh. Po.
Domethënë meshkujt kishin gjithë pushtetin dhe pa pritur në një moment thanë, jo më, femrat kanë të drejtat dhe japin drejtën e votës. E kupton? Për shembull, nëse meshkujt nëse vendosin mos t'i japin drejtën e votës femrat, femrat nuk do votojnë. Çfarë ndalon femrat? Çfarë duhet bëjnë femrat ose çfarë mund të bëjnë femrat për ta marrë të drejtën e votës, për shembull? Po, domethënë revoltat e tyre nuk pin ujë, shkurt më bëhet. Po, këtë problem. Nuk kanë çfarë bën. Jo, për sa kohë ata nuk kurse janë të pavarur që të krijojnë një armë bërthamore të vetën, femrat po flasim. Nuk do kenë asnjë lloj pushteti. Edhe në çdo gjë do thonë do varet si të qoftë nga meshkujt. Por jo, shikon se si ka evoluar shoqëria për vetë. Jemi në atë pikën që femrat as nuk i diskutojmë, as ne meshkujt si diskutojmë me këto. Nuk po them që ne duhet jemi në atë gjendje, po e mendoja domethënë që është e thellë, po ta mendosh është e thellë. Se na e merr për të mision ti për shkakun qoftë femër, qoftë një mashkull tjetër, merr për të mision që ajo është e drejta e saj të bëj atë. Okej, pra drejta e saj është për sa kohë që dhe drejta e saj domethënë është e ruajtur si e drejtë e saj. E vërtet. Për sa kohë kanë lejuar ato tigrat të vërdall që ky qenushi jetoj, do jetoj, masi të shtohet për shkakun se qenushi atje. Megjithatë do të them që nuk jam kundër çdo gjë që kanë femra. Po jo, mos qenushët janë të hashëm, çfarë thua? Normal. Apo kish për femrat. Po mendo për shkakun se sa janë për nënë për baba. Janë shërbet për baba. Janë kanë në dorë për të vendosur rregullat në shoqëri në një farë mënyre. Për mia apo për keq. Kanë kënaqë meshkujt. Po, kanë kënaqë patjetër, po mendoj për shembull, mendo sektorët ku jepet përparësi femrës plagë. Që edhe me të drejtën, siç është sektori për shembull kur ndash kuzhinës, banjë, kulinaria. Jo, kanë lidhje me kanë lidhje me pastrimin dhe me nëse se eri ko plagë femrat i qishin, bësh më shumë se burrat. Burri vetëm luftonte kur kishte luftë. Femrat e shkretën peshin ndronje me se pak duket. Jo, vetëm pari kaj luftote kur bide luftë. Po plagë, e kupton ti se lufta duket sikur zgjaste me vite, po nuk është se ai kishte shpatë në dorë me vite. E kupton çfarë thotë? Okej, lufta është një luftë ai. Po ai ishte futur në struga aty me një shpell, kot po rinda atje derisa ti boti prit një ushtri atje. Okej, prit luftën, që të gjeni si. Luftën e shpellarëve, s'bezdis njëri. Po, okay, është frikë. Po gruaja ndërkohë plagë, do bëhet punë e burrit. Po është ideja për shembull këndvështrimi që për shembull meshkujt plagë kanë një zell të çuditshëm, ndoshta edhe të lindur në natyrën e tyre për të vetë flijuar për shembull për ideale kare, për pjedhën, nëse pjedhin për shembull e bën ideal në mendjen tënde, ka çuna që janë vrarë për pjedhë, e kupton? Ashtu siç ka meshkuj plagë që vriten për kombin, për një gjë që prisë. Ka dhe goca që janë vrarë për pjedhën, se duket sikur ne plagë jemi kundra LGBT-qetës edhe se përmendin si herë. Ka dhe goca që janë 100 pjedhë kështu. Po nëse. Ka bota ka plagë, nëse nuk bësh mbivor. Ti përmendë një gjë të vërtetë apo? Unë vetëm vërtetës, jo e di. Sot që kemi të vërtetat shumë mirë. Sot janë vetëm të vërtetat. Po mendon ti që femrat janë kaq vetë flijuese sa meshkujt plagë? Që për shembull do vras veten për kombin tim. Nuk mendoj që janë pak më egoiste, si natyra ose janë. Janë pak edhe më si profesorë, po ta mendosh se vrasin veten. Po janë racionale ndoshta. Për një dashuri apo. Një dashuri e humbur. E kupton? Dashurohet adoleshente me një çun, thotë unë do vras veten se laj. Po, tamam, do thoj që femrat këtu e kanë nda krijuesi i madh i universit, Zoti që të gjithë besojnë. Këtu e kanë nda plagë, femrën e ka bë, për shembull, e bën yll pjedh bukur, i heq trurin. Që ajo të ketë mundësi që çunat të çiftohen me këto gene të bukura. Për shembull, po ironia dikush është. Pa një femër për shembull të tillë, kush mund të jetë një femër që s'ka tru, por që është shumë e bukur nga jashtë, A drola dushi ose Tracy Sejdini. Ose Tracy, po, bravo, si i gjetëm këto shpejt. Po thoya, më e bukur edhe ironia është që Zoti jep të trurin. Po i thotë ti po të jap trurin që të kesh mundësi të lash, të zbatosh urdhra. Nëse thon nesër a ke tru, as ke tru? Edhe unë trurin e kam. Ja, ti kush e bukur që Zoti jep trurin plagë këto marrin në universitet. Bëjnë dhe master 2 cop. 2 diploma. Vin në shtëpi me 2 diploma me 2 master plagë dhe ku i çon dhe e le për të shih me vlani për shemb. E kupton? E mashëm. Nuk e di çfarë them. Don Zoti ja bën që ta ngjitha e zyrarsi, ve me vlani aty thotë asaj,
Çka ke Melo? Unë vdes për ty, të lutem hajde më shi thotë. Të lutem futet çiko nga pirë o Melo. Të lutem. Pak si too much, nuk e maj do. Për ne mendoj profetë që më vërtet Zoti i bën dhe i çift i mbyll kapakun, me gjën tamam. Me gjën tamam. Po, çfarë thoshin për femrat? Janë të mira sa më s'ka. Janë për të për baba. Për baba, e drejt. O ja. Ose është dhe këngë tjetër plagu. Si ka zemra një gruaje. Nuk e di këto këngë të janë. Unë di vetëm këto. Nëse në gjoga më, Da fini. Më vesh fare. Na droja. Ha, çfarë po thonë? A droja, ç'është droja? E pe intervistën e Adroles më që është më bete ke këto gocët e zjuta. Intervistën e Adroles. Po. Mos thuaj që ke gati. Nuk e di, se besoj. Ja të shohim. Nëse. Ço më burr, kjo si më posi plaga ime. Oj, kjo se kella, s'ka. Po, plaga ime, imagjino. Plaga ime kur ishte me Covid, ishte keq fare. Edhe po se sikur po e kaloi Covidin kom, sikur s'kishte ndodhur si gjë. Po. Sepse ishte edhe plagu me Covid. Edhe ishte një moment që i them, po ti mos dile kuru. Mos dil nga shtëpia se po bënte sikur s'kishte ndodhur që dilte bënte në pazar tek tu ktheheshte, i merrse fryma ke katë dy. Ma premto që nesër nuk do të dalësh, nëse zia si ti thoje. Ta premtoj. Jo, më thamu kismet apo. E o thotë që s'bëte zez fare, sikur e kishte dorë dikush tjetër. E kurto të kismet e kishte se di që anglisht plaga jo, dhe thotë kishte puthmetin. Kismet. Na. Nëse Adrola Dushi është kthyer në bordello, thotë Adrola Dushi në kritika tashmë ndaj showbizit shqiptar. Showbizin shqiptar, ta përshkruaj, thjesht 3 fjalë. Vërtet drejtë jam shumë e dëshpëruar. Ai thotë thjesht me 3 fjalë më përshkruaj showbizin shqiptar. Të them të drejtën është dëshiruar. Espera. Është Po thash 3 fjalë, nuk thash 15 fjalë dhe një fjali. 3 fjalë vetëm. Po mirë, nuk di numrin deri në 15.000, deri në 2000. Gjoj. Edhe me thënë të drejtën, u bërë shumë kohë që them, Adrola mendoj që nuk jem vendin e duhur, nuk jam më mirë se askush, nuk jam më keq se askush. Thjesht mendoj që është Se go like, nuk jam më mirë se askush, nuk jam më keq se askush. Kur flet Adrola plagë më mishi bëhet në kokër, gjithmonë. Po. Po kjo është goca Kozma Dushit? Jo, plagë të kam thënë që njëherë e ke pa Kozmajin si është në surat apo se ke pa? Po ke pa çurin e kësaj si është në surat? Si Kozmaji? Lot. Vazhdon kjo? statizuar një mënyrë të tmerrshme Rena, dhe nuk sinqerisht kur e shoh veten që takoj njerëz ose prezantohem kush jam, më vjen turp të tregoj se çfarë bëj, më vjen turp të tregoj se Wow, se kisha gjukë këtë, ti kisha vose nuk kisha gjukë. I vjen turp në plagu kur takon njerëz dhe i tregon se çfarë bën. Ç'e bën? Modele pra, qiet, ku dëgjon çfarë falja. Modele pra, ama pa i zot në tregon se çfarë bën. Ati i vjen turp. Ku do modele në Dubai? Se ka të momente për vetë që ti Dubai që ta fut vllai. Dubai. Nga që ne kënga ruse. Për vetë, ishte një moment ke Orinda Huta që tregoj për Shtazanin kjo dhe... Po, sa u rende Shtazanin? Sa u rende Shtazanin, sa u rende momentin ku kishin ngel Shtazan, sa u rende fëmijën e vet, sa u rende... Po, e pash, lexova, ishte të mërshme plago. Po pse më? Sepse ishte bë me atë Jos Markon. Është ai burri fifit aktuale, apo? Po, bravo. Josi pa muskuj. Edhe kishte bëm atë më plago, dhe normalisht i vite donte ta bënte. I vinte turp, kot se kishte turpin, kështu si. Po, i vinte turp, ndërkohë që tani më zi po pret që të bëj një fëmijë të dytë. Po tani është gati, po është gati. I la një... Po që i vaj ka e fakti që kjo si modele po bëri një fëmijë tjetër tani sikur, you know? Zemra një gruaje. Sigur do të bëj pushimja e 2 vjet. Ja. Ço do të bëj pushim? O plagët, nuk ka pushim për një grua. Qa goditje ka femra kur me të plagë. I futit pjellme dhe pastaj detyrohet e shkalla që 2 vjet mos shofi mua asgjë në jetë. Asgjë, jo, asgjë mund të shofi këto emisione që janë për një nënë të re, për ato emisione të mëngjesit jo kot. Po për zotin, po. Në mëngjes janë kështu. Na trego pak se si ja bën me gjumin. Atëherë gjë. E ka goca. Vjen çuni. Nisa.
Nëse më pëlqen që i vend gjitha i bën respektin Rene Ref ose kush Koshkarin është më nesër gjë. Apo ndodh, nuk jam fare. Nuk e dua të trokas dot. Ka emisione realisht mira që janë shumë pak, Do doja kur thot ka emisione realisht mira dhe janë shumë pak, do doja të dija një emision të mirë që kjo mendon që është e mirë. Edhe gjithë juve që na dëgjoni, mund të më shkruani në komente një emision që më vërtet ju e vlerësoni, që thoni për Do të them tani një. Këtë emision e shoh se e kam qejf shumë dhe është i mirë. Po. Ato. Prit një sekondë, po mendohem akoma. Kisha një dy po. aktive, familjare, njerëzore, edhe familjet tjene, edhe kullet tjene. Po kur degenerohen është shumë e shëmtuar për mua. Dhe është bërë një bastardizim. Ndërkohë kjo është të fol në ajër fare. S'ka asnjë më konkret. Po kur degenerosh çdo gjë është degeneruar. Është degeneruar dhe është shumë vështirë të marrësh vetëm pasi degenerimi. Një bordello, ndryshe që mua thjesht ma shpif. Kur përdor kjo termi bordello, Toti? Më pëlqen plahu që në Shqipëri çdo gjë është një bordello, derisa ishte kjo nuk ishte bordello, po kur kjo i largua tani u bë një bordello. Po çfarë po bëhet me bordello do të bëjnë në Shqipëri apo jo? Bursa uçmenda. Ama të lutem më bur. Se ikën në Europë Shqipëri plako takon ato shtëpisë. Uçmenda. Edhe më shpesh, si ta them. Një përplasje. Se sa po ndoqëm një profil tuaj në ekran, edhe tani po ju pyesin për të përditshmën tuaj, si nis dita juaj. Çfarë bëni pyetjen? Është Spartak Ngjela, ai thotë si nis dita juaj. Sa pra bëni pyetjen thotë ky. Se ka dëgjuar Spartaku. Zoti avokat. Avokat, na shoni një kurështje, jeni gjithmonë me nerva apo nuk po na dëgjoni mirë? Zotëri, nuk di të flasësh, nuk bisedon dot me mua. Jo, sepse ne po ju pyesim, ne po ju trajtojmë me shumë respekt. Ju, në momentin që keni komunikuar me Almën, keni pranuar që të zhvillojmë një bisedë televizive dhe siç u ishte parashtruar, nuk do flisnim për zhvillimet politike, nuk do flisnim për qeverinë e re, nuk do flisnim për asnjë analizë të mundshme, por do lidheshim ndoshta ju njihnin pak më shumë ju. Dale more një minutë. Se sa po ndoqëm një profil. Dale more një minutë. Po si janë për këto televizion shumë vdes me bë dhe edhe skena tani. Domethënë ky gazetari që mund ta rregullonte pak situatën, më mirë zgjodhi tha që të bëjmë viral. E marrin Ngjelën vetëm me bë virale. Se din që ja putin sa më ky. Nuk e di. Po nuk është Ngjela që pier, Dashamiri. Apo jo? Dashami Ngjela. Dashami Shepa. Ai vdes për Ngjala. Ishte ftuar stresi diku. Ke Renea prap. Se nuk e di. Renea tha të gjithë vipa shqiptarë kanë port apo unë mbaj mirë me të gjitha se s'kam çfarë bëj. Këta vani shkojnë prapë aty. Ka lezet valla. Allah. Shepi. Dëgjoj, më vetëm artist që unë nuk i kam sherrë të leta. Nuk i ka sherrë të leta. Jam i vetmi artist që i kam të ronda. I vetmi. Sherrët. Edhe leta dhe të rënda, si s'ndahen, nuk e di. Shumë të rënda. 120 kg. O ju sherrët e rënda, çfarë mbani aty brenda? Një të gjatë dhe dy të rënda. Na kam marrë mallin më i shkënda. Kur të na vish. Kur të vëlloj sezoni i ri, po më di po e pres. Po e pres që 4 vjet që pres, dëgjoj. Po duket si ka pas një sukses të madh. Vetëm jam. Okej. E them e kam thonë. Kështu na ka ra jeta, domethënë, kupton? Qartë, gjithmonë që e them e kam thonë kështu në garaje, e kupton? Nuk është tipi që flet mirë plako, po është tipi që përzgjedh 1000 fjalë, me thënë drejtën, aq që ka atë fjalorin. Ai sa ka më i përdor gjitha, them drejtën, flasin vërtetën. Unë flas vetëm për vetë. Unë jam fan si Jos Marku, pak si këngëtar, jo si njeri. Edhe kur e pa që u puthi stresi, domethënë. Po aty sa u bë qeve, unë nuk e. Më bënë në realitet. Unë në fund është pak solidaritet. Po, i thash grusë, më piskoj që i thash, a jam në ndër? Apo është vërtet? A është vërtet, gru. Sidomos në këtë kohë, kupton, është kohë vështirë shumë. Nuk kam pas sherr të fundit, domethënë konfrontacion, nuk kuptoj ty. Konfrontacion. Konfeti janë ato që hanë mjes pra.
Po, janë shumë mirë për zotë, dhe kjo ndoshta e ham jetë. Me qumësht. Kemi edhe sqarohesh me njerëzit. Edo. Jo, ndryshme sqarohesh, unë gjithmonë kam pas fat, edhe unë kam pas mundësi mi bo keq dikujt si kam bo. Kupton? Edhe për mund të kush ka pas mundësi me bo. Shumë keq, jam kupto. Po ka thonë se ka meritu, më kupton, mund t'jem konfliktu, mund t'jem shty me dorë, më ka shty, a kupto, tentu me më gjujt, a kupto. Qare. Ka pas mundësi për shumë ma bo edhe ma keq, a kupto Arkimedin, edhe. E kuptoj Arkimedin. Rri me ndo Robin, kupto, thu se. E ke kur t'jepet mundësia e ke Robin, kupton, edhe. Robin e ke. Tash nga gjithë kjo video që tregova më ty, këtë video ka përzgjedhur Renea për të shkëputur dhe për ta postuar. Tani, kjo video nuk kishte asnjë lloj informacioni, asnjë lloj mesazhi. Po pse do të nxjerrë keq stresin, si është puna? Nuk e kuptoj pse do ta nxjerrim vërtet keq stresin me këtë video. Në momentin ku stresi nuk mbaron dot një fjali, edhe kjo e nxorri me të parë. A kupto? Ku që shoku i stresit, shiko, shoku i stresit. Kush shoku i stresit? Asnjëri. Unë rëpshi mu më duke në rëp budallën. Unë ka shof, më duke si budalla para vetës time. Me rëp shpije. The me vete, rri shof the me vete në jo, me nëj me trunin se në shia motrën sa i sut jam. Më duke në krejt njerëzit budallënjer, më vtek familja, nga që e kam trunin shumë zhvillum. A ku të truni ju i punot 3%, truni im punot 33, ka i 3 shpara. E ka matë se ka temperaturën shpi që matë... Matë sa kari e. Po, ka i loj kështu në form kari, pas është edhe në gjesh kar, edhe ve këtu koja si ti bilbili, edhe i frynë aset edhe të regon plak se sa të zhvillu truri. 33 i ka dalë tjetë. 33? Jeri doli 333, edhe tha nuk ka mundësi. S'ka mundësi ishi baterit. Dhe të prish aparati, tha, këtheja mramsh. Më këtheja që jo mos se bëha për 200 euro. Jo, këthi mramsh kë. Nuk këthi mramsh. Këthi mramsh ta. Aparati në ati zodi. Nga krau tjetër, e fryu nga krau tjetër, da doli 33 prap. Doli 33. Santiv. Aj, që a bëha dhe vërshka. Truri. Nuk e di. Nese. Më fakt, ti koza ke truri më të masë se kajnë, apo kajnë më masë të po pys. Ke truri më gjatë se kajnë, apo kajnë më gjatë se truri. Edhe kjo aty palit e fare di që e shton të pys për një shok. Duke të bëka si Kika. Pys për një shok. Kitkati. Jo. Cili është ai mashkulli që Livia do dëshironte në jetën e tij? Që ta dim se gocën e kemi single tani, ë? Lani. Kush më? Leno. Kush? Meo. Evlani. Evlani. Evli. Me mjemër Zhaba. Që do? Po të paktën se emri nuk po mbjen. Mund të mbjemër? Mbjemër? Mund të mbjemër e mashkullit ideal. Rava. Që çuna mos ma lini Livian vetëm, po të gjithë. O, që ka Livia vetëm, plako dhe kjo thot mos ma lini Livia vetëm. Livia nuk është vetëm, se është me burrin e Rëzona Radit, me Rëzona Radit, me larë dhe... Nuk është vetëm farë, si që ka vetëm. Qa vetëm, palit e farë. Janë shkëpun nga shpia, këtë po pyso. Ka në vit nga Rëzona? Ka dhe në shpi me vetë. Jo, se pash, qiko, plako, më falë, se pëndëri, pash Rëzona Radit, ishte eftuar ke Aurela Gacha. Edhe shkoj me janë ke Livia, thash dhe jetë ke shpia. Të ishte ora një të gjysënë. Livia me kokosh ka ndorë, Rëzana sa burët duke të susani nga... Jo, mos ishte shpia e lirë, burë, dhe sa e shpia... Po, normal, vete jo. Sa e shpia e lirë, oke, këshu, ke koncert nesë? Po, vete, më rrë shpia. Aty, o lirë, burë, qa... Nejse, kush është mashku ideal për këtë? Nuk e di. Që është ka që vështirë këtu? No, seriosisht, dhe më thanë, unë këtu kam shumë vështirësi, sepse djemë shqiptar, në përgjithësi, nisen me fjalë shumë të mëdha. Mu nuk më ka baba kjo, dhe nuk i besoj, jam njëri shumë diffident. Kjo nuk i beson, është shumë njëri diffident. Spare, shiko, pra, është vërtet diffidente. Po, është deficient, apo si e tha? Jo, diffidente, pra, që non diffida. Po, e drejt, nuk i beson shumë. Po,
E vërteta është që e besoj domethënë që është shumë e vërtetë që kjo nuk i beson meshkuj vaj shkollajt. Do të thënë shumë e vështirë që të gënjesh lidhjen. Jo, duhet që i Mevlani kishte grukë lamoj. E kjo s'dite që. Ja të i besoj edhe. Ishte duke thënë jetë në trafish. E kuptoi Mevlani ta. A di pse e përputhen? Po. U më kudo. Tashin gjithë karin plak, kupton? Vetëm Arjan Konomi nuk ta traven. Po plako, 4 gole i bënin kësaj më plak. E kupton? Kjo vazhdonte fall, zona. Çfarë fall kartë, 4 gole. Nëse është vërtet, shumë dividend. Kjo është femër që është shumë kujdesshëm gjë. Po pak i besoj kështu. Edhe si përfundim. Jo, në me thënë, no, por që o merrem ose nuk merrem me dikë, kam pas gjithmonë të gjatë keq. Merrem ose merrem. Nuk që ka fare si në tjerë që merremi ose merremi, neve tjetë. Po që ka si kohalat, jo si njerëzit, se kohalat janë kështu, për gjithë. O hipin pemë ose sypin, o flenë ose o idhen ose idhen. Kohalat ashtu janë. Jo, shumë vërtet. A shëndë majmunët të, po ta mendosh. Edhe majmunët që ka si kafshën. Që ka kafshën e rrallë. Po edhe njerëzit shumë, po ta mendosh, dhe ti shumë. Do pisë mendu për njerëzit. Qa thua, edhe njerëzit shumë, s'kishe vajtë kur mund. Cijerë dhe më përdojnë. O mersh ose mersh, në drejt. Nese. U jam krejt no, ose, okej, që së mund të hapi dyert, po... Jam krejt no, jam krejt po. O jam krejt, ose të hapi dyert, ose... Ose ti mjulli, ose ti mshirje, po vetëm i gjë, mos më merrni për lopësi, edhe mos kujtoni se kur unë hap derën mund vini me familje. Mos kujtoni se unë hap derën edhe juve kujtoni se hyt kollaj fare. Po jo, aty do të tregohet edhe për shembull Melo, se e dim si rast, si më thënë, me fjalë të vogla e ka bërë probleme. Po, është dhe ka Flori të bërë, me fjalë të vogla. Po, normal, po e dinte ai kishte dëgjuar tekstin, nuk ishte kot. Po, edhe dishe thaj plako, të gjithë thoshin se ne do të bëjmë ty ylla e kështu. Po. Ne kemi përqit bërë. E kish nga unë këtë ma e vend. Qjera, Mevla. Mos më thonë që... për një njohje, për flas me ty, dhe me thonë që okej, jam aty, nuk baj lojra, nuk jam intrigante, jam shumë e pastër, jam kjo që shef, nuk luj me strategjia, jo po, e shof mesazhin, nuk përgjigjem, jam shumë kështu, ndërsa këto është një mod e pa me kjo toksiciteti, jo po, lojna fjale, shumë i kam vdekje. Mentaliteti? Jo, është stil. Krisa, në pëndërhyrën e Krisës. Mentaliteti? Jo, Krisa. Jo, nuk është mentaliteti. Atëherë dëgjojmë Tirin, se ka një këngë për të kënduar. Po. Në backstage. Futu pak me piano Tiri? Pak me piano ullet. Do të thënë për ne vajzat single, Krisa jo si ti. Nuk kanë stile djemë shqiptar, kanë super stile, do të thënë fillojnë me fjalë të mëdha, pastaj zhduken, pastaj shkruajnë, edhe unë nuk i duroj këtë gjana. Ta them troç, edhe jam të pasur vështirësi vetëm të komunikoj. Por se di. Deri më tani nuk është se kemi ndonjë djalë që mbasë mund t'ja ketë mbushur. Kemi. Që ma kanë mush, po. Por e vesh dima, kjo tha meshkujt çu tani do të pas ka një djalë që u merka. Po, është një nga Australia. Jo, është një Elani. Kolan Zhaba. Kush është? Është australian. Është gjimo. Me Gjava. Është me Kolan Zhaba. Po. Se edhe Moca. Po, rri me fund dhe i bina sa i gajdet që kanë ato. Kolan Zhaba. Është ai që ka qenë për futën. Nëse me fjalë të vogla të tu. Nëse, po e martuar është ky? Kodi e pyeta. Jo, normal se është martuar. Jo, normal. Pak të kështu në letër. Po normal, letra si ka marrë në bashki joja, po kështu datën nga bë. Jo, datën nga bë, jo, ka 2 fëmijë. Ja, ka një, nëse. Jo. Nuk do ja u them kurr. Deri kur shih Nonazën, okay? Nuk do keni info. Jo. Kjo i ngjan faktikisht Nonazë, por nuk është ajo e duhur akoma. Jo. Po i kam fiksim edhe i kam hek për këtë intervistë, po që
Në Itali është kjo fjala skaramantika. Skaramantika do të thojë që kur ti e tregon një diçka sikur nuk të realizohet, pastaj sikur ke frikë run, edhe në këtë moment që është fillimi, është herët, nuk do të flas. Ska fa e shketa se bëri një skaramantika me Mevlanin dhe në Itali është një fjalë skaramantika, që do të thotë mos e thuaj se i qirropt, të del nga hundët. Nuk e di. Nisë profeto, i herë kjo tha, vetëm një fjalë tha. Jam lidhur me Vlan Shabën. Po. Edhe di çfarë u bë nove. Vetëm se ky ishte varlesh, në çfarë situatash. Jedhesh kjo. Nëse po kërkon të fejohet, kjo garanci po kërkon të fejohet. Po. Qëllimi kryesor ai është që të fejohesh. Ai është jeta. Ai është jeta. Po. Ai është jeta. Djali im fliste e shërova me çakrat. Një grua plako që hap çakrat. Me ça? Me çakrat. Krat. Me çakrat. Edhe kjo nuk e di. Ky dizajn është idealit, ai që kaloi është idealit tim. Dhe un kam patur pak vështirësi me djalin që kur ai ishte 2 vjeç, sepse filloi pak të folurën me vështirësi dhe kishte motrën më të madhe e cila ajo ishte komplet gjeneratore dhe ishte totalisht ndryshe dhe ai si duket i ndikonte pak perfeksionizmi i të motrës. Tha çdo fjalë përveç se thoshte ai mund të ishte pak në spektrum. Po, edhe thashë ai ndikohej nga që motra ishte shumë e shkatët, ai 2 vjeç ndikohej nga shkatësia e motrës dhe nuk fliste vetë. Tash e kërë të më bë. Nëse, jo. Mos marrë vesh nga fëmijë. Kisha rënë pak në hall se çfarë do bëj si ta ndihmoj. Dhe vendosa që mos ta bëj panik. Fillova të punoj pak me të dhe ishte fiks periudha që unë faktikisht isha. Te duke punuar me të. Ku punohesh? Në i punë letë se sa i 2 vjeç. Ke metalurgjiku. Unë po detyrohesh të merresh me vete. Alia ka kopshi metalurgjiku. Në kopshi metalurgjiku me gjon. Me gjirafa me 6 koka. Po gjirafa çdo këtu bur net. Po gjirafa po ne. Gjirafa. Me dizajnin. Dhe duke qenë si i kisha njohur dizajnin, kam punuar me të vetëm aty ku ai kishte nevojë. Çfarë ndodh tani? Çakrat e kokës lartë. Që djali çakrat e kokës lartë. Po çakrat e kokës poshtë ju, jam kurioz. Meshkujt kanë 2 koka, kështu që çakrat e kokës lartë. Prandaj e cilësoje, kur që mos bësh një ngadres. Po, çakrat e kokës lartë janë çakrat po ku janë çakrat preferuar? Jo seksuale. Janë këto që janë këtu ke fyti, këto si bajame apo çakra ke brima bythës, që është çakra le të themi e jashtësitjes, po për disa është dhe e hyrjes. Po, që është ajo çakra për shkak që është brima bythës e madhe, bap, bëhet sa një pipë e vogël. Edhe aty ti ai si ty që çakra ke brima gojës, Po, është ajo, edhe aty futet pipa kollajt, pinë ujin e gjë. Po, shumë vërtet. Ka çakra tjera, se ti je ekspert i çakrave. Në çakra ke brima pjellit? Në çakra e karin, ka. Ke çakra karin, ke brima pjellit. Ska lezet. Nëse çakrat ke koka tha kjo? Të mbyllura, po themi, të përcaktuara, sepse spiritualistët të mbyllura e quajnë ndryshe. Porta 17 janë njerëz ku ne themi ky ka një inteligjencë të lindur. Pra është ajo kur themi është gjenetike, sepse ajo është gjenetike. Por tani problemi aty është ai nuk ka kanalizim me fytin. Pra porta 17 vjet deri në gjysmë, se shikon rrjedhja e energjisë? Ço do të thotë? Edhe 6 të njëshi lartë është po ashtu janë njerëz që për shembull nëse i ke vënë njerëz që të bëni nuk që kanë lidhur me fytin, plau. Koka, çakra e kokës nuk është hap që të lidhet me fyt. Letrat e biçëllës janë 52, nuk janë 71, sa ta kjo gjë. Ti nuk di për çfarë flet kjo, po çfarë ishin këto numra që po jepte? Po flet për çakrat, çakrat. Çakra. 7 çakrat. Edhe çakrat e kokës tha ajo se janë lidhur me fytin, për nis flet ai. Po ai ka një inteligjencë pa parë. Çakrat e Naruto flet sepse nuk i vjen fyti. E di që po punote me çakra, edhe Naruto. Është ai më Filip Çakra që ka pas bërë. Naruto. Filip Çakra që ka pas bërë atë valla. Filip Çakra me atë. Filip Çakra.
Sakla. Për vetë që më kujtoi ditë një fjalë shumë çuditshme në shqipe burr. Që s'm kishte shkuar në mendje se si ishte aq e çuditshme. Ishte kriçe burr. Kriç. Si çfarë? Po thjesht ideja burr, ndalo pak e mendoj për shkak si gjithë kafshët që kemi në shqipe, edhe një nga këto ka emrin kriç. Është shumë çuditshme burr. Luani, Pela, Mëzi, Emrin e atyre kafshëve. Kjo është Kali, Pela, Mëzi, Gomari, Kriçi. Në fakt ai nuk është se doja vinte Kriçi, po ai tha Kriçi këtu se çka. Kriçi këtu, kriç. Ai ngeli. Jo, i tha Riçi këtu se të shkojmë mbaj, po e gjej gabim. Kriçi? Jo, Riçi. Jo, Kriçi këtu se shkojmë mbaj. Kriçi. Jo, Kriçi. Kriçi ke bëu Kriçi. Riprej këtu. Ç'ke gjithë. Kriçi këtu. Po mos si të më vëni, ishte një burr i mirë. Çfarë emrat tjerë kafshë plagë mund të jenë çuditshme në shqip. Jo, ishte shumë e bukur plasë mas kriçit i Kriçi më ripon. Ishte më të gëzotë edhe ishte një burr. Edhe po ne tha që qivim mbysë. Sigurast. Diras, nuk e diras. Ngeli pederast. Po nëse plagu bote gol Pelja. I tha zoti, sa raste jeni, tha 2 raste. Okej, po nëse Pelja plagu futbollisti i madh, kishte një shënot, bote gjyti plagu nuk bëi gol, po ishte thjesht një rast i mirë. Mund ta qunim Pele rast? Çfarë rasti Pele? Një Pele rast. Ndeshja ka pas 3 Pele rasta. Çfarë thon orda po? Si kishte tek apo? Apo të gjitha bashkë, se s'marrësh nga futbolli. Po mendo plagu tash si kur Adami plagu, kur ishte me Zotin i tha Zoti, se normal Zoti e lën dorë Adamit pe emrat kafshëve në gjuhë, tani mendo se ishte gjuha parë ishte shqipe plagu, edhe mendo tani si kanë vënë emrat plagu në shqip. Kukumjaçka. Kukumjaçka bën sens se bën emër. Kuku. Po kuku vajka? Po kuku bën dhe jo. Po kuku shkova, vajta domethënë. Edhe kuku macja, që duket si mace, po s'është mace. Po nuse lale do të thoshti çfarë jam. Po se nuse lale për shembull. Se di, bravo. I qika si nuse lalës. Mas janë ato nuset që vrishin burrat. I mbysnin. Nuse lalës. Si nuse lalës. Po nuse pashk? Pa lidhje fare. Nuse pashk është gjëja më e bukur që mund të shohësh në botë. Po, vërtet, shumë. Sa të mia gjë. Edhe nuk jetojnë shumë gjatë, nuk është 3-4 ditë. Më vërtet nuse pashkët jetojnë 3-4 ditë? Apo janë tjera dhe janë plotrat e majtë. Se di, nuk e di. Nuk jam ekspert nuse pashkësh. Po ja, ta pyesim çik ChatGPT. ChatGPT. Vërtet. Çiko çan ndodhi, nuk e di. Kena një video në gjë lam në përgjithësi në gjysmëve. Jo, isha ngel ke kafshët. Kishin e kafsh? M'fal, në prerë. Kishin ngel ke kafshët, po ishin kafshët. Ku ngele, te cila kafsh ngele? Me një macja prapë to. Te macja. Nëse kemi video tjetër, patjetër që kemi video tjetër. Kjo hapi çfarë? Po le video tjetër, por se do doja çik çam ndodhi ditë më pas. Isha me gruan. Ku ishe me gruan? Dike me gruan në legend. Ishim të bazar, ishim të bazar, po masi na kanë ndruar çik edhe sistemin e këtij marketi që kemi pas to afër. Kishin sjellë kështu staf të ri. Po njerëz që si kishin pa ndonjëherë, shkurt më bëj. Edhe është një, si më thon, një gocë e re. Po. Dhe më thon ne ka tjetër. Një gocë e re që është kështu si pak si kuqe me ca tatuazhe, me ca piercing. Po shumë shpifra, po këto nuk e dia, automatikisht bëhen kështu si e diti gruan që është territoriale, jo, po them gruaja. Po shprehje për puthë. Jam territoriale. Jo, janë gradë të çfarë. Nëse kalon aty dhe i them mirëpafshim me shumë përzemërsi. Më i them mirëpafshim? Jo, më tha gruaja. Pash shumë mirë, çfarë? Pash shumë mirë si e zgjatë zërin. Si zjadë të zërë më legend. Tipit shumë mirëpafshim. Mirëpafshim dhe si gejë. Mirëpafshim. Jo më jo. E pa shumë mirë dhe që po bëhe dhe atë. Janë gulle syta dhe i the mirëpafshim. Po.
Edhe me mua tha brima bythës. Ku janë ngrënë? Me mua nuk funksionojnë seriozisht, kështu. Me mua nuk funksionojnë këto skuqllëqe. Çfarë thua? Po, ngjera thashë, më fal, kush po ti bënte këto skuqllëqe? Unë e pashë të kursionin dhe tash më pafshë. Në zyrën tate, po. Edhe kush po ti bënte mbrapa shtëpinë, Në ka edhe që është normalisht ti e di. Se më edhe. Unë e puna aty plaka, bam. Mes marketit, ka jo duket sikur po e bë. Në mes marketit dhe kur aty bam me pash në sy plako, gruan e kisha ngra, edhe gruaja. Si po ti seriozisht e ke? Ti që do të si kaloj mirë, motra për gruan, e kupton? Kjo është motra. Pastorus. Po ky fëmia, jo jam dado. Ka vali dhe marika. Ti që gjë plako duke e vitu. Nga i dhe. Po nëse ka noti shpesh për vetë që ndodh një shikim ose një flirtimi i një palë të tretë, po them, po quhen pala të treta. Po nuk e di vlago, femrat janë çuditshme. Jo, si reagon ti se femrat e diellin dhe burrat janë çuditshme. Si del nga situata vetë. Ç'ne që vonove, për shembull, bëni pyetje vlago kur unë për shembull jam gjithë ditën punë, mbi fjalë. Ç'ne që vonove. Po jam punë, domethënë. Pastaj unë i vesh ju nuk e dini, unë pas diskutoj që unë mendoj për pjellë 24/7, por nuk është ky problemi. Problemi është që profesioni im nuk është i tillë që unë jam vesh shumë me një kostum, flokët me gel, po të kishe 24/7 ishin për masat dhe pjellët, më falë të po të pyes. Po, e vërtet, 24/7. Dhe edhe plako ndërkohë që unë kam një profesion plako që nuk është se jam shumë i dëshirueshëm po të më shohësh në rrugë, kupton? Unë jam i dëshirueshëm kur jam mirë, i vesh e i rregullum, imagjino. Më shumë se dëshironi, je pa dëshirueshëm. Jemi pa dëshirueshëm, po, imagjino edhe gruaja thotë, pse vonove kaq shumë? Nga parkingu që parkova derisa erdhe në shtëpi. Po vonova, parkova erdhe sigur, ç'të bëj? Po, në vërtetë. Edhe ka filluar tash për shembull se janë rafinuar gjërat me njerëzit. Njerëzit plako i thonë gjërat me shaka, po pastaj në fakt nuk e kanë me shaka, kupton? Jo, s'ka mas i shaka, por. Nuk i zon shaka. Nuk ka mas shaka se normal që s'folë me njëri. Shiko, mas rrjedhja nuk ka shaka. Po drejt. Që ta kuptoj, nuk ka më vend për shaka. Edhe ndodhi një situatë tjetër, por vetëm ishte një nga ato agjentët e shtëpive, kryesisht kur shikon në një shtëpi tek tukë dhe shkryqet, po tregon se si rrin muret e shtëpisë për shembull, se tu ka shumë dritë, te futet drita tek del. Po. Edhe ishte një gocë aty, pra. Po, ishte një gocë shumë e çuditshme. Ishte një gocë dhe unë nuk e di pse mase jam unë në plagë që shikoj gocat shumë si fiksuar, edhe them ndonjëherë. Mos jam vërtet unë. Mos jam unë që po janë gjithë fajin grus. Edhe gruaja po pritur më bëni pyetje idiote. Edhe ti po shikon atë. Jo i thashëm po, shi sa bukur i bën pyetjet ajo. Se po pyetja ajo plagë. Se nga futesh drita. Edhe po ta hapësh ti bajte për kalon nga dhoma tjetër, unë kështu plagët duhen edhe aty. Do të dëgjoj. Sa të më vetë nga hyn drita. Wow. Në një plagë më duhet edhe shumë keq. Sigur kam unë atë magjin që kisha, magjin për t'i fshehur gjonat. Po jo vjen një moment plagë që njeriu me kalimin e kohës me moshën nuk plas më kare. Po, mas rrjedhave. Ti nuk plas më kare, unë di histori për shembull të rrobës. Do bëj shër me gruan shtëpi dhe aq. Po. Ja, është plagë do bëj shër do vjen në shtëpi dhe do kaloj bullfuz me tege më bet. Dhe i gruaja titoj ani nga shtëpia vetë hec. Po, problema, shtëpia vetë, do të di që shtëpia jote është jetën gjithmonë. Hec. Ez lali. Ja çfarë po thua? Nuk e di. Ales. Nice, pritë. Është një gjë ta ndërpreva. Ne. Ska, mos më ndërprit gjë. As më rikë. Shivi reklame e lezetshme. Që të kam gjetur një burr me lek. Seriozisht e ke ti pa ham thuaj nga Dubai besoj. Jo, shqiptar, merret me kripto. Seriozisht? Punon me telefon, bën lek nga krevati. Po pse nuk ma prezanton direkt? I them po që tani. Budalla që po prita shoh që si thua po pa pi një kafe. Ç'kafe thua moj? Çunat me kripto janë të zgjuar, mbyllet muhabeti që aty. Nëse do dhe ti të jesh çun kripto, mëso me profesionistët tek Fatjon Kadillari. Për ndryshe rrezikon të ngelesh panuse. Jena rregull. Fatjon Kadillari, ekspert kripto. Nëse unë do ta mbyllim këtë podcast me një poezi që kam shkruar mbrëm. Si Nisa Agolli dhe unë kështu do mbyll podcastet tona. Poezia quhet Prit vë një muzikë në sfond për vetë që ta lexoj.
Po s'mund t'i bësh gjitha dhe të lexosh edhe të këndosh. Do takohen ama bashk. E more vesht? Po e morra. Të lutem mos më kërko askund, e mos më shkruaj, dhe mos më përmend në asnjë fjalë. Mos ma dzen emrin me gojë, dakord? Okej. Du me të harru, e kam të fshi nga vetja, ashtu si deti i gjurmë të anijeve. Nuk jena ma asgja në zemrën teme, as gjurmë s'kete unë ma, si zojsh në dek të pemve, e si era në përtrungje të thatë. Mos u bani gjallë te as një kujtim, vazhdo si je mësu, dakord? Okej. S'do më shkruash ma, a? A kupton se e kam zemrën bosh? Të ka thith zemra si thith toka shirat je tret, si një shi kalimtar, dhe je shumë i mërzitshëm. Okej. Si okej, qa do bash? Asgja. Si asgja, s'do më shkruash ma? Asi herë. S'do më përmendësh? Jo. Do më lësh të qetë? Okej, zemër. Mos më thuaj zemër, o njeri pa shpirt, nuk të përkas ty. Ne nuk jena ma dy gaca të mbetuna nga I njëjti zjarr. E po mirë. Po të la, ika. Okej. Do më thuash dhe diçka? Okej. Si do ndihesh? Se di, të vdekunit nuk vdesin, kur vdesin nuk ndjejnë ma asgja besoj. Thot ky. Se edhim shnjë Je I të shmendun? Ku di unë si përjetohet pa ty? Asu nuk e di shpirti jem. Kaq ma? Gënjeva se s'mund të kem këtë talenti këtë ka shkruajt Elhajt Sufi normalisht. Besoj e pa dorën e tij që në fillim thatë ky do të jetë shkruajt Elhajt Sufi. Të lutem o Zot, të lutem bëj që të ke shkruajt Elhajt këtë mrekulli. Po dhe të marrë dhe këta të dy të pajtohen në fund dhe ashtu ndodhi. Sa bukur mbylli. Je I çmendun, nuk ku di unë si jetohet pa ty. Asu nuk e di shpirti jam. Kjo është këto dialogë që s'kan pas asnjëherë pjellës e dashnore dhe thjesht kanë ato fantazitë e tyre se si mund zihen, mund të pajtohen, ç'a mund thot ajo. Po është normale me uzimër. Kjo është kur ti zi fare, plaka si është marrëdhënia, zi fare, si është bashkëtesa, s'ke jetë kur. Nuk e di. Shumë e bukur kjo. E kur I tha për shembull që vdekunit nuk ndjen ma. E vënë si ki kishte vdek më brenda plaka aty, se nuk e di se si e lidhi. Po Elhajti ishte, ha? Po Elhajt Sufi plaka një poezit më të bukur, domethënë kam qarë. Elhajti nuk e di historinë e Elhajt, po e kam bullizuar kur ishte I vogël. Po shumë klasi thoshin çukfo. Elhajt Sufi o gjumash shkon në shkolla vash. Edhe ai shkonte vash, po shkonte ma vash. Po I shkonte, unë shkruaja vash. Ma vash. Sepse jam më ngjerash, I thoshte ky. O sa bukur kishte shkruar këtë. Ka titull kjo poezia? Po e ka lënë pa titull. Okej. Më duket e ka. Okidoki, po. Okej. Vërtet, shoj pas një shqira, një sekond. Okej, quhet. Ti e modernizuar, ti do t'i zgjedhësh shumë. Shohim çik po ç'a shkruajnë njerëzit. Dhe këto janë komentet nga femra bla. Shumë e bukur. Duke qarca, perfekt. Bëj një blog dhe rri rahat, ki dhe një birë që të harosh. Shaka shumë e vërtet. Po gjithë, ju me lot gjithë shumë e bukur. Nuk harrohet kur një njeri që e ke dasht, por jeta vazhdon. Ja fut njoni, kushtrimi thot, po mi kujton përgjigjet e mia. Ka ca momente kur thjesht nuk e fjalë më dhe ai moment është dhimbje më e madhe në jetë. Që kur kështu sa keq. Më ke myt. Aha, më pëlqeu. Duke qenë jo, okay, vetëm mos e pas kam kuptuar mirë poezinë. Po souls don't meet by accident. Pas ka korr shumë sukses. Është dhe një flet anglisht. Souls don't meet by accident. God only places a love inside someone whom she is destined to be with. That's so nice. Sa ndjekës e fansa që I thonë vazhdo, të lutem mos e lër penën. Po, I madhi pas të mbyllim, doja edhe të flisja pak për shetin madh midis Angelina Martinit dhe Oni Sembelliut. Çfarë punoni? Po, një ditë prej ditësh plago Angelina Martini që ka një jetë me një burr pasanik dhe jeton në LA dhe tregon për jetën e saj të mrekullueshme ande, unë se kisha ndjek ndonjëherë, po mra tani më e pa.
Dhe në vend që ti jetoj jetën e saj plako e shkëputur nga gjithë bota se para ka, leka, jeton në LA, ndoshta është shumë e pasur siç thotë. Dhe bën jetën e saj, pse duhet i plas kare siç bën njerëzit në Shqipëri. Dhe pa pritur poston një post, një story. Kam zbuluar kush janë armiqtë e mi, mashtrues të fshehtë, janë në Shqipëri, saktësisht në Tiranë. Për vitesh përpiqeni të më bllokoni dhe po keni arritur me delet që ju ndoqën, po unë jam e lindur me gjak shkodran. Dhe mendoni se nuk do ju kthehet? Le të filloj shfaqja e vërteta dhe karma. Ti dhe familja jote patët guximin të luani me emrin dhe karrierën time. Më bllokuat nga lajmet të thatë për kolegëve të tuaj në shtyp të mos postojnë për mua, fshit artikujt e mi dhe vut listën e zezë pasi përdorët punën time falas. Qjerot. Ju humbës. I pas kam bërë shumë keq. Me sjellje tinëzare dhe fshatare, nuk keni dëgjuar kurrë për karmën? Askush nuk është i paprekshëm në këtë botë dhe ju me familjen tuaj tinëzare dhe fshatare. Normalisht gjithsesi jeni të urryer nga shumica e shqiptarëve dhe shumica politikanëve, do të merrni mësimin e jetës. Gjëra do të marrin për kaq shumë shpejt. Ju humbës të pabesë. Nisëm për çfarë falesh mendoj të humbës të pabesë. Njerëzit duhet të blejnë kokoshka dhe thjesht të shijojnë çfarë do të ndodhë së shpejti. Të më shumë plago, Gjithçka filloi me një reklam që bëra për një kompani alkooli në Shqipëri shumë vite më parë, e cila nuk ishte absolutisht as lidhje me ta. Më vonë ata e blen kompaninë dhe përdorin reklamën time të vjetër, falas për gati një vit, muaj të tërë pa më paguar dhe pa pasur më të drejta përdorin. Duke u sjellë sikur unë përkisja atyre. Sigurisht ata vazhduan abuzimet e tyre ashtu siç janë mësuar të bëjnë me të gjithë, derisa u detyrova të përfshija avokatët. I padita i detyrova të ndalonin përdorimin abuziv të reklamës time dhe u sigurova që të mos më kishin më të drejtë përdorin imazhin tim. Pastaj ata janë mësuar të shfrytëzojnë gjithçka falas sepse janë koprac, duke ushtirë sikur janë të pasur, Ndërkohë që në të vërtetë janë disa nga njerëzit më të ulët, më të pabesueshëm kjo ka pabes. Po e thot pabesueshëm. Më mirë se do të pandershëm që mund të imagjinoj. Pastaj bëj libër. Pa asnjë lidhje me ata që çka thot të jesh një shqiptar i vërtet. Në fakt sinqerisht nuk e kuptoj se si kanë arritur të mbijetojnë deri tani në Shqipëri me popullin e madh shqiptar. Disa tashmë kanë dalë kundër tyre, ashtu siç bëri dhe kryeministri ynë i dashur. Qia rob me vditja për Tiranën. Nëse, edhe si përfundim, pastaj poston në një revistë artikuj që ishin hequr të saj dhe thot, le të filloj duke dhënë vetëm një shembull të vogël nga sot që të kuptoni se jam shumë serioze dhe absolutisht e saktë në gjithçka që po zbuloj. Shikoni këtë gazetë të vogël, Albania bla që nisi të mbulonte temën me të cilën po flas tani. Gazetarët atje nuk kishin idenë se çfarë po ndodhte, natyralisht shkruan për mua sepse un jam një subjekt i madh në shtypin shqiptar, Karin Pjellnesi. Po vazhdojnë këta humbësit dhe mendoj çfarë bëjnë ndërhyrën plavë i telefonuan dhe detyruan ta fshinin. Ja pra, shikoni provën. Kupton? Nëse si përfundim kjo ka ndodhur plako. Me Kaloni Matjes të Enlight Sufit, mund të ishte bërë 3 libra kjo me gjithë të story. Nuk e di plako se un kam të lexoj vetëm 6 frityre, po imagjino se sa të tjera janë postuar, pastaj ka filluar dhe Oni duke postuar. Po bëj një libër me gocë. Pse? Do ishte shumë i suksesshëm. Oni që Oni ngacmonte, i shkruante kjo grua e martuar. Oni mi birone. Po, i pi gjeli ke balkoni sovjet. Shtatë plasën, shtatë rasën, po i fundit më shkërdati. Shkërdati dhe udhi nga kravati. Shumë e vërtet. Si thu? Nuk e di plako. Çfarë mendon për këto sherrë që ndodhin kështu? Ti shumë çfarë do bëje po të kishe Po çfarë moshe ka kjo Angela? Tani mund të jetë 35, besoj, ku dëgjon 37. Po pra, shiko. Të mund të toleroja një gocë ke maksimum 25 vjeç. Faleminderit. Maksimumi, po tani por mas 30 ti kupton që do të jesh larg zhurmës, larg çdo gjë. Ti thosh atë që ke zgjedhur ti thosh, po themi jemi familje apo jemi familje të vogël të madhe me tënden me të dashur në region. Plako kishte thënë edhe këtë që harrova ta them, që kishte qenë lidhur 2 javë me Onin. E ka qiejë. Çfarë thua Melo? Duhet por, jo. Se ju që se dini Melo është, më fal, ky Oni është Melo i këtyre pasanikëve. Bravo. E vërteta është plako që si mundet, domethënë të thuaç, kam qenë lidhur me atë dhe ndoshta kjo sipas kësaj kishin qenë të lidhur dhe nga që kjo u largua, aty erdhi i natë dhe prandaj bëri këto sulme. Ndërkohë që ai thoshte kjo ka qenë lidhur me mua dhe që unë si avara më u largua në Amerikë dhe gjetin pasanik tjetër, pra e bëri gold digger. Tash një lloj drejtë mund të ketë për shembull sepse jo mund të ketë shumë drejtëre. Po për çfarë po e thua ja?
Po jo, po ideja kësaj që se me sa pashun kjo e nisi luftën. Pse duhet kjo të nisë këtë luftë më plagë? Kjo ka gjëra Terezia aty ku është. Nuk mendon? Po me këtë kam unë. Kjo si kam bërë vërtet shumë keq. Është mirë që ta thot. Po nëse është një histori e kaluar që nuk është të ndjer asnjë gjë në drejt, më mirë lërë ti ke ashtu por se mbronte familjen tënde, mbronte dhe fëmijët. Nëse unë ty do të jepja 10 milionë euro, supozoj. Sa mirë, po. Nëse do të jepja 10 milionë euro dhe ti do merrje vesh do të zhduke gjithçka që ti kishe krijuar në Shqipëri. Nuk do përmendej më emri jot. Do të plaste kari, si të vërtetë. Them drejtën shumë, aty do mritë me një. Se ma bona të më. Ha? Nuk ja fal. Dhe i këta me nuk e di, ndonjëherë duket për vetë sigur. Kur arrin këtë statusi që me vërtet po themi jemi mirë, ndonjëherë nuk ti çat bësh për momentin tënd. Mendoj kështu. Tipi po rrit fëmin tatë dhe thon prap jam pak kënaqur, ndjem bosh. Po seriozisht e nuk e di. Kjo është dhe çik kështu si. Po do rrizë fëmin e kopshit kot. Burrat e kanë këtë 40-të, profesor se këtë gjë për shembull është e kriza 40-s kur nuk kemi ansiria si vjetër, jemi fëmijë edhe 40-s. Në që je dyzuar është besoj je 40-s, ha? Apo jo. Në do pidhin pa i fortë thua çfarë po ndodh me mua, po plagën, po vishën trupin po bie. Po s'ma var më njëri tani se më njëri. Po shumë keq, shumë keq. Po drejt. Po femrat janë këto plagë që i krijojnë këto probleme, mendoj. Sepse jo, është puna ke vëmendje. Unë mendoj që ne që vëmendjen e duam gjithë, po femrat e duan pak më shumë. Unë mendoj plagë që ne në Shqipëri, unë mendoj që dhe meshkujt e duan shumë vëmendje në Shqipëri plagë. Në momentin që meshkujt marrin iniciativë plagë për të veshur, për të mbajtur një çantë, një marsup dhe filla ke vëre si ka filluar çuna shqiptar mbrojnë marsupin plagë. Mos se më duhet për të mbajtë okari, pasi ja kena dalë para se të kishim marsupa njerëz. Marrin një portofol në xhep, marrin lek brenda, fusnin një prezervativ, gjasme si kuqinim shumë pa i prezervativ nuk është se përdorin herë. Edhe kishe lekët aty edhe paketën ke xhepi tjetër, çelsa makina ose shtëpia nëse kishe dhe celularin krahun tjetër. Po ti vë ato në telefon të gjitha që kam. Ku ti vë ti e di kam 10 palçeza. Ke 10 palçeza, po më bra. Kur dalë edhe çuna plagë me marsupin aty me një kulet të sqetlla. Po plagë ke vëre që meshkujt që marrin marsup për shkakun kur takohen me rob se kur isha në një lokal, po shifja 2 çifte që u takuan dhe meshkujt ishin të dy me marsup. Dhe ishin kështu si doraca plagë, do të na që e ve marsupin poshtë sqetullës dhe automatikisht paralizohet dora dhe mbahet afër barkut. E kupton se nuk do që të bjerë ajo. Edhe ti tani i jep dorën tjetër dhe këtë dorën e ke paralizuar komplet plagë, do? Pastaj do ta marrësh marsupin dhe ta vesh aty si ato pillat. Po e bukur është tani në rast ndodhi sherr, supozojmë dhe ti duhet në atë moment të luftosh për jetën tënde ose për momentin. Ku çon marsupin atë? Tash varet se kush e ka nisë sherrin. Nëse nisur për shembull personalisht unë kam marsupin ke sqella. Un plagë qim as marri ka la. Ne të shkoj ku dole të vi. Po nëse nisa tjetër për shembull, normalisht do ruam. Apo jo, ka vjerë. Në mbrojtje dhe marsupi do vinë në dyja. Jo, për shembull ban një lloj hekuri në marsup, që ta përdorësh marsupin ti për goditje, ëh, nuk mendon? Po është dhe marsupi i peshkut. Marsupi i peshkut dhe nga jugu. Më bën një marsup peshku i thotë. Ku ka gjë më të shpifur kur a ka arritur moda dhe i ka shitur çunave një çantë pillash për ta mbajtur me vete dhe mundësisht edhe firmata. Shumë çuna plagë i gjejmë shembull Louis Vuitton, Gucci, Prada, Gucci. Po ti janë fake, nuk ka rëndësi, rëndësishme që ti tani përveç se po merr atë, se po thotë se po marr një marsup se më duhet, se pas ke lek të madh në dorë dhe po e marr aty ose ke gjëra. Po lek pas ke. Po ti do ta marrësh dhe Louis Vuitton që duhet të jetë me stil, të jetë e bukur. Mundësisht, lëvoj aty kudo. Lëvë. Ke parasysh? Nga fillim deri në fund diagonale. Po vëlëja? Lexojnë. Po tash po pati ne vëlë tek tu, nuk është se ta kap si kollaj apo jo. E diti plagë, e ke parasysh si kanë pasien targa dikur, se shumë ajo që janë shumë të vëllë nuk e mbajnë mend, po targa dikur kanë qenë shumë targat e Tiranës kanë qenë TR. Kurse Durrësi për shembull kishte DR. Kurse Vlora kishte VL plagë. Në moment, nëse do ta dish pse i kanë hequr sot dhe i bëjnë vetëm Island, ishin vlonjatë plagë që ja hoqën. Do të ndonin që mos të ekzistonin më, sepse ngjanin keq VL, vari lart, edhe hoqën fare dhe fakt. Ja, nuk ka lidhje të çështje muhabet, ne që kemi VL. Po pra jeni nga Vlora, po jo nuk ka lidhje kështu muhabeti e hoqën. Po, e më men. Dorzakët ja bënin pse ne jena druma pre. Se DR, no?
Po në çajina. Po në Tiranë na tralala e bën ato, tre. E kështu çon gjithë pastaj lagë. Gato nga Korça këra. Jo Korça kështu ko kanari. Kokari. Korça kanari. Korça kanoce. Korça kanari më plak. E pa ty dolce kanoce për vetë, pas keni pas ty. Po pas ty dolce kanoce po. Dolce gabbanoce. Dolce kanoce. Dolce gabbanoce. Sa vishin tani me dolce kanoce, ndërkohë që ne gjuhemi atë. Drejt. Në përvetë, imagjino se si ka evolu fashionista dhe fashionista shqiptar. Nuk e di kush janë këto çuna, për shembull që inspirohen. Zëre se jeti 15 vjeç apo 20 vjeç në Shqipëri, edhe thua dua të blej një marsupe si filani. Kush është ai filani? David Beckham. Kush? E ke parë David Beckham marsup? Se ke parë, s'ke për ta parë. Po pani reklam marsupësh. Po e ke parë, po ka kontratë me ata, po të shet ty, po të mush me. Po ke pa tjerë, jo, nuk e ai s'bën kontratë. Ai vetëm Manchester United s'bën kontratë. Vetëm Balenciaga. Ai vetëm nuk bante kontrata, vetëm bante Balenciaga. Po. Edhe gjë tjetër plagë që s'pëlqeva ke familja Beckham. Pash një dokumentar tjetër që kishte ndjerë ke Victoria, që dali shumë shpejt për vete. Edhe peqia o plagë, s'keni çfarë bëni apo. Po nuk ka nevojë, bëj pra dokumentar bashkë si familja, iku mbyll. Tani do të një veç. Çka kam bë? Kam bë pra dokumentar tjetër. Po tjetër po e ka bë ajo për veten e vet. Po si Georgina Rodriguez e plak, pse mos ta ketë një Victoria Beckham? Po është Victoria Beckham, nuk është Georgina, plak. Victoria s'ka ka qenë ikone e pasur. Po duan po le kot më plak, për sa kohë që shesin, pse jo? Ti se shef Dafina po vjen këngë çdo 3 ditë. Jo dhe po plak, shive dëgjohet apo ç'të bëj? Po shive, kjo është e bukur për shembull, shikon Shakirën, nuk di asgjë në jetë private. Është kamil, nuk del si palaçe lart por të flasë. E kena pa gjithë gjonat private Shakirës, nuk ka nevojë të tregoj. Se kena pas, e kena ruajt, edhe e kena godit. Po. Këta. Kupton stresin, kështu që. Nëse kaluam me çikë më shumë se ç'duhet këtë podcast, por do të ishim shumë faleminderit për mbështetjen, mos harroni të na mbështesni në Patreon, duke na shërasur me një kafe dhe kjo kafe që do na shërasni ne do shpërblim duke ju dhënë akses të palimituar për 30 ditë të gjitha podcasteve tona. Aty ka podcaste ekskluzive që s'janë dëgjuar asnjëherë më përpara. Janë diku ke 40 për momentin se del një në muaj pak a shumë. Dhe ka podcaste që s'keni dëgjuar ndonjëherë ju që sapo jeni do të thënë një orë me podcastin. Dhe ju të tjerë që nuk keni mundësi, sepse ne nuk kemi qëllim t'ju varfërojmë dhe nuk keni mundësi të abononi në Patreon për shkak se nuk është një shifër kolosale. S'ka problem, mjaftoni që ta ndani ke miqtë tuaj dhe të dëgjoni podcastin në platforma të faljas. Jeni shumë të mirë. Ju lutem na supportoni. Podcasti jonë është çik underground, kështu që mos pretendoni. Po do jeni cool. Ç'a dëgjon ti podcastin Alo kam një pyetje. A ç'është ky podcasti? Është podcasti që Ti qiro mund pio. Jo mund të thesh një përgjigje. Mos e thuaj ashtu se mund të hash dru. Jo, si. Është podcasti që dëgjon Elton John. Jo, ti mund të thosh direkt s'ke dëgjuar. Arian Kronon. Atë sjemi për njëri tjetrin. Nuk sjemi për njëri tjetrin. Po. Unë dëgjoj vetëm atë podcastin e Referenos. Se themi emrin sa më. Referenos më ladi, Refereno. Renorefa. Nëse vazhdoni, gjitha parat nuk është se marr unë me profet. Unë profeti me Luciferin nuk marr masi nga këto lekë gjitha. Tani dole që profeti është dhe Luciferi, po i bën zërin. Këto gjitha shkojnë në stock market që gjitha të shtohen më shumë dhe sa më shumë që të shtohen, ne këto para do heqim gjithë, do ndalojmë luftën në Gazë. Ne që e vendoj shumë në moment gjithmonë, do ndalojmë urinë në Afrikë. Do sponsorizojmë Big Brotherin ton. Yes, Big Brother, White Big Brother Afrika. Do jenë vetëm bardhët e Afrikës. Po ajtë i gjemë. Ajtë sa janë, do t'i gjemë, ajtë sa janë. Do i gjemë dhe do i fusim aty në një kafas të gjithë. Një ishull, Madagaskar, se Madagaskari. Pse Madagaskar? Se Madagaskari. Kur i vonë emrin ati ishte shqiptare, dhe këtë do i qymë... Se do i qymë dhe këtë mahalin këtu? Kilimanjaro. Nuk është aty, a i po i tha, në Afrikë si të qymë dhe mahalin, Kilimanjaro. Po pse? Se Madagaskari. Se Madagaskari. Sa bukur që nuk t'ingëlloj.
Po më vërtet kështu do ishim te veni tha që ai ka thonë Madagaskar, që i do te kari këtu ky veni, ke Madagaskar. Edhe është tremuni çik ato nga ata ndot se këtu më do kari. Është tremuni në Madagaskar. Po shumë i bukur është pra. Gjithë lesh. Po Kilimanjaro. Kili mangiato kanë grënë. Po. Kili. Si ka emrin këtij vendi? Kilimanjaro tropo. Kilimanjaro tropo. Tropo ishte shumë e gjatë Ishte këtë. Kilimanjaro. Jo, Kilimanjaro tropo ka gjatë ai, kurse kështu shkurt ku do shkon Kilimanjaro. Nëse nuk është tremund atë se nuk dini vetëm Manjaro. Ignorant por. Po, ignorant. Po Himalajat. Po Himalajat, nga vjen si emri? Himal, domethënë Himali ke Majat, Himal. Himal. Ose Malagata. Nëse. Vazhdojmë. Mos harroni të dëgjoni podcastin edhe kujdes rrugës, mos u zini me njerëz. Mundoni të jetoni një jetë sa më të qetë. Po ka burik, se ke 2 orë. Përdorni Ozempikun. Po pra sot që ka dita që të mbyllim sot. Po ka plan, ke hallë, ke do më ne të çhalë ke. Nuk jam shpëtimi jote, apo do la. Po drejt. Iga. Iga la, ndeshëm me, hajde. Ciao.